Stereo në shlajmi fundit që ju po shihni përmes fleshit informativ me titrat ndërruar shikues ka vendosur kështu gjykata e Korçës, për cilën do të lidhem tani me Lorena Kodrën në raportim të drejtë për drejtë. Lorena, përshëndetje. Mirësira, të përshëndet. Po, informacionet më të fundit rreth i lajmit, lutem Lorena. Po, atëherë njësita gjykata e Korçës ka vendosur masën e sigurisë arrest me burg për drejtoreshën e mjedisit në bashkinë e Tiranës dhe Viola Stereo. Ajo në fakt është arrestuar 3 ditë më parë për marshtrim, ndërsa sot është kryer dhe seansa e cila është zhvilluar me dyert të mbyllura dhe pak minuta më përpara ajo ka dalë po e shoqëruar nga policia dhe është vendosur nga gjykata arrest me burg. Serio në fakt është denoncuar nga disa qytetarë nga Korça dhe Pogradeci për marshtrim pasi u ka marrë shumë të mëdha parash. 39 vjeçarja Viola Stereo e cila u arrestua për veprën penale mashtrimi me pasojë të rënda dyshohet se ka mashtruar gjithsej 5 subjekte. Ndërkohë që sipas informacioneve që ne kemi marrë gjatë këtyre ditëve, subjektet edhe u ka marrë shumë të konsiderueshme parash në këmbim të premtimeve se do të ndërhynte për të fituar projekte nga AZBR-ja. Shumat në fakt në fida janë të ndryshme, fillojnë që nga 20.000 euro deri në 90.000 euro, ndërsa sipas hetimeve të kryera, Stereo ka marrë këto shumaj, ka përfituar në periudhën mars dhe nëntor të vitit 2020. Po, pra ky është informacioni që disponohet deri tani. Sa ka zgjatur kjo seancë, Lorena? Seanca në fakt në fida ka zgjatur për gati 1 orë, ndërkohë që ne jemi duke marrë dhe informacionet të tjera se çfarë ka deklaruar në përpara trupit gjykues. Deri tani në këto momente nuk bëhet e ditur absolutisht asnjë gjë, pasi ashtu siç e deklarova, seanca është bërë me dyert të mbyllura dhe në këto momente ashtu siç të thash pak më parë, se jo ka dalë e shoqëruar nga policia e arrestuar po me burg. Faleminderit Lorena për informacionin. Faleminderit ju.